Përshëndetje të nderuar shikues. Në mëngjesin e 15 janarit të vitit 1999 në fshatin Reçak të komunës së Shtimës, që do thot në Kosovën qendrore, forcat serbe kishin hyrë në këtë fshat, kishin ndarë meshkujt nga familjarët dhe kishin ekzekutuar 45 persona civil në fshatin Reçak. Atëherë, në atë kohë, kreu i OSBE-s dhe i misionit verifikues, ambasadori William Walker, një ditë pas, pra në mëngjesin e ditës së nesërme, kishte qëndruar në këtë fshat, kishte qëndruar në lëndinën ku ishin gjuajtur kufomat e 45 të vrarve, edhe atë botë e kishte quajtur këtë masakër e cila pastaj e luajti rolin e saj që edhe të ndodh intervenimi i NATO-s ndaj forcave serbe. Jemi 20 vjet pas masakrës Reçakut, edhe me mua është ambasadori William Walker, i cili edhe sot qëndron në atë që ka thënë para 20 viteve. Mr. Ambassador, Zoti ambasador, kam nderin të jemi bashkë dhe të ju intervistoj në mënyrë që të bisedojmë për të kaluarën dhe të tashmen e Kosovës. Kosova shënoi 20 vjetorin e masakrës së Reçakut, të cilën ju më 16 janar të vitit 1999 e cilësuat si krim kundër njerëzimit. Si e kujtoni atë ditë 20 vjet më pas? I have a very vivid memory. Kam një kujtim shumë të qartë të 15 janarit dhe 16 janarit të vitit 1999. Kanë kaluar 20 vjet dhe për mua më duket sikur ka qenë dje. Ishte e dukshme që për mua ishte dita më e rëndësishme për mua dhe në karrierën time diplomatike. Nuk kam dëshirë të ndryshoja asnjë nga opinioni im, nga ajo që ka ndodhur atë ditë në atë fshat të vogël të quajtur Reçak. Për mua vetëm fjala Reçak ka një rëndësi të jashtëzakonshme, sepse ishte dhe është një diçka shumë e rëndësishme për Kosovën, për shqiptarët dhe për të gjithë Kosovën. Kosova sot është plotësisht ndryshe, një vend tërësisht ndryshe, krahasuar me 15 janarin e vitit 1999, tërësisht ndryshe, 100% më mirë. Çfarë rëndësie ka kujtesa ndaj ngjarjeve dhe akteve të tilla? Do memories make of such events which happens? Well, usually 20 years later, zakonisht 20 vjet më vonë, njerëzit harrojnë se çfarë ka ndodhur para 20 vjetësh. That's my point. No. Kjo është ajo që dua të them. Today, sot secili, çdo kush në Kosovë apo çdo kush, çdo shqiptar në komunitetin shqiptar që është 25 vjeç apo më i ri se 25 vjeç, që përbën 50% e popullatës me këtë moshë të re, nuk kanë ekzistuar në janarin e 99-s. Zakonisht njerëzit harrojnë se çfarë ka ndodhur para 20 vjetësh, por shumë shqiptar mund edhe të mos e dinë se çfarë ka ndodhur dhe më pyesin se çfarë ka ndodhur.
që është diçka e jashtëzakonshme. Kujtimi im, sepse unë isha aty dhe pash gjithçka çfarë ka ndodhur dhe kujtoj me saktësi se çfarë ka ndodhur 20 vjet më parë, gjithmonë befasohem kur takoj të rinj dhe pyesin për Reçakun. Prandaj shihet dukshëm se sa e rëndësishme është për njerëzit e Kosovës. Gjatë luftës së viteve 98-99, gratë e Kosovës gjithashtu ju nënshtruan dhunës nga forcat serbe, pasi ka më shumë se 20.000 raste të përdhunimit. A ka pas misioni verifikuesi ose OSBE-s informacione për veprime të tilla në atë kohë? We knew that there was horrible things happening. Ne dinim se gjërat të tmerrshme po ndodhin, shkatrimi i fshatrave, por nuk kishim njohuri për dhunën masive ndaj femrave, derisa bombardimet e NATO-s filluan dhe ne ishim në Maqedoni dhe refugjatët deportoheshin dhe vizitova një numër kampësh në Maqedoni dhe në Shqipëri dhe filluam të dëgjojmë tregime nga femrat që ishin trajtuar, ishin përdhunuar dhe aty ne mësuam dhunën masive të ndërmarrë ndaj femrave në Kosovë. Ne filluam të mbledhim rrëfime të këtyre femrave dhe i përmbledhëm në raport për ta dokumentuar më vonë krejt ato që ndodhen. Ne mësuam për këtë dhunë në mënyrë specifike gjatë luftës dhe pas luftës mësuam se çfarë ndodhi ndaj femrave, ndaj atyre që ishin në Kosovë gjatë bombardimeve dhe atyre që u dëbuan. Prekim terrorin që gratë e Kosovës e kanë përjetuar, se si lufta ndikoi në jetën e tyre edhe pasojat me cilat duhet të jetojnë ato. A kanë bërë institucionet mjaftueshëm për to? I came to Kosovo a few months Unë erdha në Kosovë disa muaj pas çlirimit. So I'm talking about November of 1999. Flasim në këtë rast për nëntorin e I came with my 99-s. wife. Erdha bashkë me I wanted her bashkëshorten to see time what për I të had parë experienced. atë çfarë kisha përjetuar. When we were leaving Kosovo, headed towards Skopje Dhe kur po to largoheshim catch our nga airplane, Kosova we në drejtim të stopped at a Shkupit, hospital on the ne road to Skopje. pam një spital në drejtim And të all the Shkupit doctors, all the dhe të gjithë nurses mjekët, të were there gjithë to infermierët meet me. erdhën të më takonin. And my wife and I Dhe unë dhe gruaja ime were given a tour of the hospital. bëm një vizitë në And këtë they asked spital what did we want to see. dhe I pyetëm se çfarë do And I donin të don't know shihnin. much about hospitals, Dhe so I unë asked my wife, and dhe she unë said she kam wanted njohuri to shumë see për the spitalet dhe pyeta gruan time dhe ajo më tha se dua the të room where shikoj the new babies were. të shikoj So we dhomat ku went to lihen that foshnjat room e and there posalindura dhe ne ecëm Several dozen tek new ajo babies, brand dhomë new dhe babies. pam shumë foshnjat e And posalindura I was impressed. I dhe said, isha wow, I impresionuar you know, are these the babies from one day, from 2 days, dhe from a week? pyeta se And brenda the sa ditë nurses janë said, këto no, some of them have been here for bebe. longer than that. Janë të një dite, dy and we dite dhe asked, disa well, nga infermierët më thanë jo, why janë të are they, shumë you ditëve know, më përpara. Sick? Are they Dhe I pyeta problems? nëse janë të And we sëmura, were apo told, cilë është no, problemi. some of them Ato were the më result thanë of rape. se jo, këto janë, some of këta them, fëmijë their janë si mothers rezultat I abandoned them. përdhunimeve dhe shumë nga nënat I kanë braktisur ato. And that showed me the Dhe effects kjo of më tregoi
efektin What happens ose më dha when efektin se në të vërtetë se çfarë ka ndodhur, of a country çfarë ka here ndodhur or femrave në këtë vend, wherever in the world are the këtu victims of rape. apo kudo në botë që janë viktima të There përdhunimeve. is nothing more traumatic. There is Sepse nuk nothing ka more asgjë më dramatic. dramatike, më There is nothing traumatike, more nuk ka asgjë destructive më shumë se më shumë what shkatruese has been done to se these sa women. ajo që u është bërë këtyre femrave. That is truly a crime against Kjo në të humanity. vërtetë është krim kundër njerëzimit. When you ask me, though, how are the women of Kosovo today Nëse më different pyesni from the women se of si janë Kosovo femrat before the ose war, gratë e sotme në before these Kosovë, experiences, krahasuar me ato të para luftës, atë atyre që I am very jam pleased to say shumë i kënaqur there's të been a them difference. se ka shumë dallim. The women of Kosovo are now Femrat në Kosovë tani asserting janë themselves politically, të economically. zonja të They're doing vetvetes në things that politikë, before the ekonomi, war, dhe I bëjnë don't shumë think gjëra many që of the krahasuar women- me I- ato para luftës. when kanë I mundur used të to go bëjnë. to villages, Kur tani shkoj I would only meet the men of the village. në fakt kur shkoja The women were vizitoja in the fshatrat background or they were gjithmonë outside. takoja Now I vetëm go to a meshkuj, village femrat ishin and the diku women në are there. Brabavi, diku më larg, dhe tani kur In the university, vizitoj AUK, takoja that I was ato, very involved with, në today over Universitetin 50% of the Mbretërinë e students are Bashkuar, women. tani kur So, shkoj, shoh se 75% something is e happening. studentëve janë femra, Um, prandaj vërej The se women diçka today are po much more femrat evident, sot janë speaking shumë out, më të giving pranishme, their opinions, kanë zë të vetin, being journalists. flasin, janë That for me is a gazetare, very, very positive sign. dhe për mua kjo është një But gjë the shumë crimes pozitive, that occurred against women por krimi were kundër truly horrific, were truly a crime against humanity. femrës është krim më të vërtetë kundër njerëzimit. We speak about the Reçak. Ambasador, një vit më parë ju në Reçak thatë se, po citoj, është dëshpëruese pasi këta njerëz nuk e dhan jetën e tyre për ta parë Kosovën aty ku është tani. Kosovo where it's now. According to you, Gjithnjë sipas jush, ku ndodhet Kosova 20 vjet pas asaj masakre? It's almost impossible to Është describe thuaj the se changes, pa the mundshme për të differences, përshkruar the ndryshimet, positive things ndryshimet that have happened as a pozitive që kanë result, ndodhur I si believe, rezultat, of që unë the massacre besoj in Reçak. që nga koha e masakrës në Reçak. Again, it's hard for anyone Sërish është under vështirë 25 years of për age secilin në 25 vjeç to që know është what it was like to të live here in di Kosovo se si ishte jeta under the rule of Belgrade, në regjimin e under Beogradit, the rule of the Milosevic në government. regjimin e qeverisë Miloševićit. As I say, it was just a totally different Ashtu situation, siç and them it's hard gjithmonë ka një it's hard for dallim anyone shumë të who madh. wasn't here, Është shumë who e didn't vështirë experience për atë life që s'ka under qenë këtu, Belgrade, për atë to që nuk e know ka how përjetuar really atë jetën në atë negative regjim. things were. ë, Today, is Për everything të, great? për të No. përjetuar gjithë ato gjëra negative. Tani Is gjërat kanë Kosovo ndryshuar, the Kosova, Garden of Eden? No. nëse mund të But themi it nëse is Kosova so much megjithatë better është parajs, than it jo, por 21 years ago. është shumë më mirë krahasuar me para and- 21 vjetëve. I came last year for the 20th anniversary. Unë isha vitin e And every kaluar year këtu I për have come vjetorin to e that pavarësisë, sa herë anniversary që vi and në see këtë the And përjetor, see the how many people se sa shumë come to njerëz that vinë observance. Not just from the village, but from all over Kosovo. Thousands and thousands of people come. And last year, the 20th anniversary, dhe shoh se sa shumë njerëz vinë në Kosovë, jo vetëm në qytete, por edhe në there were fshatra të still ndryshme. thousands and thousands of Dhe people me who came, mira, who understood persona vinë the sacrifice of that village, për të parë Of those sakrificën e atij dhe civilian atyre fshatrave, të atyre families that had civilëve, lost familjeve their që kanë husbands, their humbur brothers, their vëllezërit, grandfathers, their bashkëshortët, sons. fëmijët, niprit,
at that moment I realized Dhe në atë moment how significant Reçakut was unë to kujtohem se sa what Kosovo is today. signifikative ka qenë ajo çfarë ka ndodhur në So Reçak. I observed a historic event here in Kosovo. And Dhe unë shikoj I'm very nga sad for the aspekti, village of vështroj nga Reçak, aspekti historik, but even in Reçak, they have recovered, they've por rebuilt. pavarësisht asaj edhe në Reçak ka shumë You know, I saw the children yesterday smiling. ka shumë ndryshime, pa School fëmijë kids, dje atje nxënës it's a që very qeshin dhe ka shumë ndryshime. Atmosphere than it was Ishte 20 një years ago. atmosferë krejt ndryshe Let's krahasuar me talk 20 vjet më about parë. 11 years of independence. Kosovo Kosova po shënon 11 vjetorin e pavarësisë së saj, por ende ka shumë probleme. Still have so much problems. My first question is Edhe kur flasim për pavarësinë, pyetja ime e parë është: a jemi vërtet në tërësi të pavarur? independent? In the strictly legal, formal sense, Në yes, aspektin legal, ligjor, po, Kosovo has its independence. Kosova ka pavarësinë e saj, The institutions of government are all institucionet in the e hands of the qeverisë population, janë në duart të qytetarëve, of which 90% are Albanians. në të cilën 90% So that's e tyre janë independence. shqiptarë, prandaj kjo është pavarësi. On the more realistic side, Në there are still pjesën më të madhe many ways in të which you don't realitetit, have në full shumë mënyra independence, like ju nuk most keni other countries pavarësi in the të world. plot, ashtu siç nuk kanë edhe shumë You shtete still të have tjera në problems botë. of recognition Ju ende by keni some probleme me big countries in the disa world. njohje, You që still have nuk i keni problems nga vendet të traveling. mëdha në botë, You still have ende nuk problems. mund të udhtoni lirshëm, Well, you still have problems. You still have problems. pra ende keni Yes, you have probleme. very serious economic Po, problems. ju keni shumë I believe you have probleme some ekonomike serious political serioze, problems probleme ekonomike internally. serioze, të brendshme. So, in that sense, you still Andaj have në këtë a ways to këndvështrim go keni ende to fully achieve për të independence. mbërritur You dhe për të still mbërritur pavarësinë e rely on plot. the international community Ju ende jeni to të tell you what varur they think nga you should do. jeni të varur nga komuniteti ndërkombëtar, And in a sense, you have to për listen t'ju to treguar that se çfarë duhet të bëni and not make your own independent decisions as to what you want to do. dhe So in that sense, no, prandaj you në don't have këtë kuptim full ju nuk independence. keni shumë nuk keni One of tërësisht the të pavarur. big problem is process of negotiation. Një nga problemet e mëdha është procesi i bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. E gjatë vitit që lam pas, During the year we'll left behind, we have ideas. madje janë hedhur ide për një marrëveshje të plot që mund të prek edhe kufijtë e Kosovës. Si e shihni ju këtë proces dhe idetë e How do tilla? you see this process and these ideas? I don't know the details. I don't know if anyone Nuk i knows the di details of the detajet dhe nuk negotiation besoj se process with dikush tjetër Serbia. i di shumë detajet e procesit Here we të are 20 dialogut me years Serbinë, after the war. por 20 vjet pas luftës, The negotiations are still going on. bisedimet ende po vazhdojnë, Various possible outcomes have been presented. shumë And in my very strong impression is that janë the people of prezantuar, Kosovo, all por the people of Kosovo, përshtypjet e mia janë Albanians, se the të gjithë minorities, they qytetarët e Kosovës, want shqiptarët, minoritetet, normalization duan with Serbia. normalizim të raporteve me Serbinë. They want to live in peace. Ata That duan të jetojnë në paqe. something is not going to happen again. Dhe të mos kujtojnë se return diçka to the do të battle mund të days. ndodhë sërish një ditë për të rikthyer në I beteja. don't believe
Opinioni im personal është se nuk besoj se autoritetet në Serbi, nuk di për qytetarët se e Serbisë, por leadershipi në Serbi nuk duan që të arrijnë një marrëveshje me cilën Kosova do të kishte pavarësinë, prandaj kemi shumë vjet pavarësi dhe kemi biseduar shumë herë është biseduar shumë herë për normalizim, por nuk shoh se është bërë ndonjë progres i madh nga pjesa e Serbisë. Sërish komuniteti ndërkombëtar ka shtyr shumë, ka bërë presion shumë ndaj Kosovës që të arrihet një marrëveshje. Por sërish mund të them se 20 vjet pas luftës, këtu janë ka njerëz të rinj, edhe në komunitetin ndërkombëtar, ku nuk e din se si ka qenë Kosova nën kontrollin e Beogradit. Ata mund të mendojnë se Kosova është thjesht e vështirë për të arritur një marrëveshje, por kjo nuk është e vërtetë, sepse unë besoj se të gjithë në Kosovë duan një marrëveshje e cila do të çonte në njohjen e pavarësisë së Kosovës. Nuk jam shumë optimist lidhur me procesin e negociatave, do të shkojnë në drejtimin e duhur. Ju thoni se shihni Kosovën në një situatë më të dobët se sa Serbia, që sipas jush ka mbështetjen e Rusisë. Si e shihni përfshirjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë proces? Po flasim për taksën e vënë nga Kosova për mallrat serbe, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e kërkojnë suspendimin e kësaj takse. Si duhet veproj Kosova sipas opinionit tuaj? Mendoj se Kosova duhet të veprojë duke u bazuar në interesat e saj, e që është për të ndërmarrë vendime duke u bazuar në realitetin. Vendimet e juaja nuk duhet të jenë të varura bazuar në ato çfarë thon Washingtoni, Moska, Roma apo dikush tjetër. Nëse flasim në mënyrë specifike për taksën, nuk i di benefitet apo dëmet që mund të jenë, por në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është një balans në favor të Beogradit. Ata janë të njohur nga të gjitha vendet, ata janë një shtet shumë i pavarur dhe mund të them se Kosova po vuan nga kjo dobësi për të marrë vendime bazuar në interesin më të mirë të qytetarëve të Kosovës. Sa i përket Shteteve të Bashkuara, por edhe sa i përket komunitetit ndërkombëtar të BE-s, sërish mund të them se ka qeveri të reja, njerëz të rinj. Clinton nuk është më presidenti i SBA-s, Tony Blair nuk është më kryeministri i Britanisë. Andaj njerëzit në ato zyra tashmë nuk dinë se sa e rëndësishëm ishte problemi i Kosovës në vitin 99. Ata mendojnë se Kosova është thjesht një problem që nuk do një marrëveshje me fqinjen e saj Serbinë. Në opinionin tim, kjo nuk është problem, Kosova nuk është problem, por është problem Beogradi, i cili nuk dëshiron ta njohë realitetin e krijuar në Kosovë që nga viti 99.
por çfarë Shtetet e Bashkuara dhe vendet e BE-s i thonë Kosovës se çfarë duhet të bëjnë, kjo nuk bazohet në atë se çfarë qytetarët e Kosovës duan. Është interesante që kërkesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe e vendeve të Bashkimit Evropian përputhet me kushtin e vënë nga Serbia për të vazhduar dialogu. Është kjo fair? Populli i Kosovës, pra njerëzit e saj, e shohin si situatë kur Serbia kërkon të hiqet taksa, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet e Bashkimit Evropian gjithashtu kanë kërkesën që duket në sytë e tyre e njëjtë. Vendosja një takse 100% e kuptoj se përse njerëzit jashtë nuk e kuptojnë situatën këtu. Dhe nuk e kuptojnë se përse është vendosur një taks kaq e lartë 100%. Unë i kuptoj ata kur thonë se ju duhet të hiqni këtë taks. Mendoj se kuptoj se përse kryeministri Haradinaj e ka deklaruar, e ka vendosur të taks dhe situata me Beogradin është shumë e rëndë në favor të Beogradit. Ka shumë gjëra që Beogradi i bën e që mendoj se komuniteti ndërkombëtar duhet të flasë dhe të kundërshtoj. Qytetarët e Kosovës që udhtojnë për në Serbi gjithashtu kanë probleme. Qeveria e Serbisë nuk i trajton kosovarët si që trajton qytetarët e vet apo qytetarët e vendeve të tjera. Nuk e trajton Kosovën si një shtet të vërtet. Prandaj unë mendoj se reciprociteti i qeverisë dhe i kryeministit këtu dëshiron të tregojë se edhe ata mund të bëjnë, të marrin vendime të pavarura për të vendosur një balans me Beogradin. Por nëse kjo mund të përfshi edhe procesin negociator apo vende të ndryshme që thonë se kjo është 100% taks është e pamundur, kjo është çështje tjetër, por unë plotësisht të kuptoj vendimin e qeverisë dhe të kryeministrit. Qeveria amerikane thotë se ju duhet ta largoni taksën, ju nuk keni të drejtë ta vendosni këtë. Unë besoj se ata nuk e kuptojnë tërësisht situatën, se cili është problemi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Qeveria e Serbisë, sërish them se qytetarët e Serbisë duan paqe, nuk duan më të lashe, por qeveria, në opinionin tim, nuk ka ndryshuar shumë nga qeveria që ishte dikur në vitin 99, apo që ishte në Beograd në vitin 99. Do të dëshiroja që ata ta kuptonin këtë. Qytetarët e Kosovës, pjesa dërmuese e qytetarëve të Kosovës e din se si ishte të jetosh nën regjimin e Beogradit. Ata nuk do ta pranojnë asnjëherë diçka tjetër përveç se pavarësinë. Si duhet veprojnë? Çfarë duhet bëjnë institucionet e Kosovës në këtë kohë kur ballafaqohen me këtë kërkesë apo ndoshta një lloj presioni dhe kur populli ka krijuar një perceptim se vetëm Kosova në sytë të tjerëve e pas ka faj. Në anën tjetër, flasim për këtë në kohën kur presidenti Thaçi dhe ai i Serbisë Vučić kanë marrë një letër nga presidenti amerikan Trump, në të cilin ai flet për marrëveshjen finale dhe mundësinë që ajo të përfundojë deri në fund të vitit, në mënyrë që të festohet arritja e saj. A e shihni këtë të mundshme?
It's possible. First, let me sort of Së pari më lejoni të përshkruaj what the American people se çfarë think about Kosovo. qytetarët amerikanë mendojnë për Kosovën. Embarrassed to say, Jam I turpruar të them se qytetarët të SBA-s 99% 99% e popullatës Shteteve të Bashkuara nuk e dinë se ku është Kosova, knowledge of what nuk happened kanë here, asnjë njohuri se çfarë ka ndodhur këtu, have no knowledge of nuk kanë asnjë njohuri why there remains this problem. se përse ky është një problem, pse nuk ka ndonjë marrëveshje të arritur, pse këto dy vende nuk mund të jetojnë e paqe me njëri tjetrin. The letter from President Trump Letra e presidentit Trump a message from the United prezanton për mua jo një mesazh të SBA-s, por një mesazh të një presidenti dhe një qeverie e cila më të vërtet nuk e kupton why Kosovo is pse Kosova është duke vepruar në këtë mënyrë që siç është duke vepruar tani në kuptimin e taksës e negociatave dhe në këtë mënyrë. I don't know who in the government of the Nuk e United di States se kush në qeverinë amerikane merr vendime our relations with Kosovo. lidhur me marrëdhëniet me Kosovën. Embassy here, I'm sure, is Ambasada amerikane këtu jam I sigurt se bën një punë shumë të mirë duke informuar Washingtonin se çfarë po ndodh këtu. Por qytetarët në qeverinë e Shteteve të Bashkuara, decisions ata që marrin vendime përfundimtare, të themi për të bërë presion, për t'i treguar Kosovës se nuk janë të lumtur për këtë taks, mendoj se marrin vendime jo duke bazuar në njohuri, por duke bazuar në çështjet e tjera, në problemet e tjera. Shtetet e Bashkuara kanë probleme në gjithë globin dhe Kosova është thjesht një pikë e vogël. Prandaj kjo është mënyra se si Shtetet e Bashkuara e shohin botën. are based mostly on Prandaj events elsewhere. procesi I negociatave besoj se është I determinuar të vazhdoj duke bazuar diku tjetër. Attention to Kosovo Andaj mendoj se has gone vëmendja e Shteteve të Bashkuara ndaj Kosovës ka shkuar shumë poshtë krahasuar me 99-ën kur situata këtu ishte një prej më urgjenteve, çështjeve më urgjenteve në politikën e jashtme amerikane, por këtu ka edhe shumë probleme të tjera të cilat Shtetet e Bashkuara kanë dhe Kosova është dikun ka humbur atje poshtë. Si të ndrohet kjo? Ne kemi aq shumë nevojë për mbështetje në SBA-ve tani dhe gjithmonë. And all times. I think, I believe that Mendoj se the governments of Kosovo qeveria e Kosovës not done as much as they should have done. nuk ka bërë aq sa ka mundur të bëj për t'i treguar botës se çfarë Kosova është sot, What it was 20, çfarë ishte ajo 21 vjet më parë, what Kosovo stands for. in se për terms of në çfarë niveli është Kosova tani në aspektin e drejtave të njerëzit, të ligjit, se është një shtet modern, live for the future. një vend që jeton për të ardhmen dhe jo për të kaluarën. You have embassies now. Ju keni ambasada tani në disa shtete. I don't think they have the Nuk resources, mendoj se ato kanë resurset the means to get the word out, to tell the world për t'i what treguar Kosovo is. botës se çfarë është Kosova. Kosovo's independence, Pavarësia e Kosovës dhe ajo çfarë është duke përpjekur që të bëjë si një shtet I ri është një tregim shumë pozitiv. when you hear about Kosovo, Por kur dëgjoni për Kosovën në Shtetet e Bashkuara, ju do dëgjoni lajme të këqija. Kosova nuk po negocion. international criminals. Në Kosovë ka kriminal ndërkombëtar. The positive news is not getting out. Lajmet pozitive nuk po dalin në sipërfaqe. Kështu është në Shtetet e Bashkuara, nuk e di për Evropë, por në SBA
vërtet nuk din shumë askush se çfarë po ndodh këtu dhe çfarë ju po përpiqeni të bëni sot. A mund të flasim për situatën aktuale e cila shihet nuk është e mirë, qalojmë në zhvillimin ekonomik, ka shumë sfida politike, pastaj qeveria është në një situatë, është apo nuk është. Si shihni daljen nga kjo situatë? Si ju duket nga kjo perspektivë e ardhmja e Kosovës? Unë jam shumë optimist dhe më duhet të them se po, Kosova do të ka një të ardhmë të mirë. Ka ecur më ngadalë se sa që unë kam pritur. Pajtohem plotësisht me ju se çdo ditë dhe çdo herë sa arvi këtu ka probleme të reja. Problemet ekonomike dhe problemet politike janë një problem. Sot problemet tuaja ekonomike nuk jo total në përgjithësi, por janë në pjesë të madhe të determinuar nga problemet tuaja politike. E kam thënë shumë herë se ka një problem me leadershipin këtu. Shumë nga njerëzit që drejtojnë vendin kanë ardhur në pozita të fuqishme që nga viti 99-2000, me njëherë pas luftës, kur pavarësia është shpallur, shumë prej tyre ishin edhe në atë kohë në pozitë. Edhe tani prap janë të njëjtit njerëz në pushtet. Ju keni në një farforme politikanë të njëjtë si leadership për 20 vjet. Ju keni nevojë për lider të rinj. Ju keni nevojë për ide të reja që të shtyhen përpara për të zgjidhur shumë nga problemet si ato ekonomike dhe ato politike. Ju keni gjithashtu edhe probleme me komunitetin ndërkombëtar që vazhdon t'i tregojë leadershipit tuaj se çfarë të bëj. Prandaj unë them se problemet tuaja janë të lloj-llojshme. Kosova ka fituar pavarësinë me resurse të limituara dhe shumë nga këto resurse janë zhdukur tashmë. Ato që kishit tashmë nuk janë më si në procesin e privatizimit. Shumë nga pasuritë e shtetërore janë shitur. Unë vërtet besoj se ky vend ka mundur të ketë me investues shumë më të mëdhenj të vendit, por edhe të jashtëm, nëse situata politike nuk do të ishte kaq e keqe sa është. Nëse do të isha biznesmen në Shtetet e Bashkuara, në Evropë, në Japoni apo në Kinë, dhe do të thoja të investoj këtu në Kosovë, sepse ka vërtet shumë mundësi këtu, por çdo herë sa herë hap gazetën, lexoj për krimet, lexoj për korrupsionin, për politikën, për sigurinë këtu, unë do ta dërgoja biznesin tim diku tjetër. As investimet vendore nuk ka shumë për të njëjtat arsye. Nuk ka besueshmëri të mjaftueshme në situatën politike dhe ekonomike këtu. Dhe mua më është thënë nga zyrtarët tuaj, nga liderët tuaj,
se ndërtimi i një vendi të ri duhet merr kohë, duhet të ecim ngadalë, por në ndërkohë disa nga problemet janë përkeqësuar në vend që të përmirësohen, si situata energjetike nuk është përmirësuar as 20 vjet më vonë, siç thash, situata me investimet. Duke ardhur dje drejt Prishtinës, vërejta se si një Burger King po hapet dhe këtij vendi duhen investitor të tillë, i duhen për të investime për punësim, investime që vërtet ndihmojnë për sistemin e edukimit, sistemin shëndetësor. Investime të tilla nuk janë bërë. Ju keni bërë investime në aspektin infrastrukturor, kam parë se si janë ndërtuar autostrada në drejtim të Shkupit, nuk e di se sa kanë kushtuar, nëse ky ka qenë vendimi më i mirë për të investuar parat e kosovarëve, por vendimet e mëdha nga leadershipi juaj mendoj se janë pjesë e problemit tuaj. Do dëshiroja që të vinë lider të rinj. Do doja që ju të mos vuani nga rrjedhja e trurit, që njerëzit sepse njerëzit që edukohen mirë lënë vendin. Ju keni shumë resurse. Ju keni shumë njerëz të mirë edukuar në diasporë, të mirë arsimuar atje. Shumë nga ata do duhet të vinin të ndihmonin Kosovën dhe shumë nga ata kanë provuar të vinë, por kur kanë ardhur dhe kanë parë situatën politike këtu, ata janë kthyer sërish në SBA, në Britani, në Gjermani, për të vazhduar jetën e tyre atje dhe nuk duan të kthehen këtu. E pra, të rinjt nuk kthehen. E në këtë situatë, kur duket se gjithçka është e bllokuar, në momentet kur ekzekutivi duhet të merr vendime, si të veproj? Cilën rrugë duhet ndjekur? Një nga problemet që unë shoh është se nuk është diçka jo zakonshme, që shumë zëra këtu në Kosovë thonë se çfarë Kosova duhet të bëj, shumë njerëz thonë se kanë zgjidhje. Gjëja e parë që mendojnë është se do të fillojmë të krijojmë një parti të re politike. Kosova ka shumë parti politike. Juve nuk ju duhet sërish një parti politike. Vetëvendosja ishte një parti e fortë që u rrit me kalimin e kohës, por u nda dhe një parti tjetër erdhi. Unë lutem dhe vazhdoj të lutem që mes njerëzve në mënyrë të veçantë në mesin e leadershipit që të kuptojnë se duhet të bëhen sa më shumë bashk e jo të ndahen. Mendoj se për gjëra që mund të bëhen, nuk mendoj se zgjidhja mund të vijë vetëm nga brenda Kosovës, por mendoj se diaspora do të mund të kishte më shumë ndikim për një drejtim më të mirë të vendit. Çdo shqiptar i Kosovës që jeton në New York, Washington, Londër, ata duan të kthehen që të ndihmojnë. Dhe ashtu siç thash, kanë talent, kanë njohuri, por nuk janë të mirëpritur.
diaspora dhe qytetarët tu, sikur se qytetarët tu janë të ndarë në të njëjtën mënyrë. Çdo herë kur takoj dikën në diasporë dhe më tregon se Haradina i tha që Limaj, ata identifikojnë veten me liderin politik këtu. Do doja që ata ta identifikojnë ose të identifikohen si kosovar, që duan që Kosova të arrijë të jetë më bashkuar se sa që është tani. Është një vend shumë i ndarë, ka gjithë këto probleme. Dhe derisa të bëhet më i bashkuar, leadershipi nuk besoj se do të ketë një progres shumë të shpejt. Unë gjithmonë them se 11 vjetë më parë kur pavarësia u shpall, qytetarët këtu ishin në rrugë, ishin aq të lumtur për pavarësinë, ata donin t'i tregonin botës të gjitha gjërat e mira që Kosova do t'i bënte dhe do t'i arrinte. Qytetarët përgjatë këtyre 11 vjetëve vazhdimisht janë zhgënjur, janë çorientuar, ndoshta mund të them se leadershipi ka dështuar ata. Për mua nëse leadershipi do të ndryshonte, njerëzit e njëjtë do të mbeteshin. Unë shpresoj se në zgjedhjet e ardhshme njerëzit vërtet do të flasin në një mënyrë më të bashkuar se si e duan që Kosova të qeveriset. Kjo është shumë e rëndësishme. Zoti ambasador, ju faleminderit shumë për kohën që t'jeni me shikuesit dhe popullin e Kosovës. Zoti ju ruajt. Faleminderit shumë, është kënaqësia ime. Kënaqësia ime u kënaqa duke biseduar me një gazetare që është shumë e rëndësishme për ta bërë situatën më të mirë.